Zonja dhe zotërin të televizionit të UTA, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Sonte unë kam tëftuar kryetarin e Forcës së Re Demokratike, zotin Nazif Cungu. Dhe pikërisht në fakt është forca sot është themeluar me datë 22 tetor të vitit 2005 dhe sot mbush 10 vite nga formimi i saj. Pra si sot para 10 viteve ajo është formuar. Dhe mbi të gjitha unë doja që të flisja në lidhje me këto 10 vite me zotin Cungu, pra maqmëria e suksesit të një partie politike përveç se me numër të votave është edhe arritja e qëllimeve të veta programore gjatë kohës, kështu që sonte kam pranë edhe programin e Forcës së Re Demokratike, të cilën do ta diskutojmë së bashku, se sa ka arritur forca ti përmbahet programit të vegjat këtyre 10 viteve dhe ka arritur të përmbush pritshmërit e elektoratit të vet. Dhe në lidhje me të gjitha këto, por edhe me shumë të temat të tjera aktuale, ne do të diskutojmë me zotin Nazif Cungu. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, falenderoj për ftesë. Zoti Cungu, pse vendosët që të mereshit me politikë dhe pse forca? Pikë pari, unë dua të shfrytëzoj rastin që të përshëndes të gjithë shikuesit e televizionit të UTA. Njëkohësisht dua të falenderoj dhe të përshëndes të gjithë antarët e forcës, simpatizuesit e forcës dhe të gjithë ato të cilët na kanë përkrahur këto 10 vite dhe vazhdojnë që të na përkrahin. Njëkohësisht dua të përshëndes edhe ato të cilët ishin pranë nesh, edhe njëkohësisht dua të kërkoj falje për atyre që disa pjesë programore të cilët na i kena pas pikësionime në programet tona, nuk kena arritur që t'i zbatojnë për një kohë, dhe më thanë për një dekadë, për disa çështje, sigurisht edhe na kena menduar se mundet në shumë a shpejt, por skena politike në Maltëzi për fatë keqë ashtë shumë ma komplekse, edhe për këtë arsye nuk kena pas mundësi që t'i zbatojnë disa pika. Kështë që shpesoj se në dekadën ashme, normalisht duke pritur edhe të rinjt të kenë pjesë në programet tona edhe më tepër që do të arrijmë edhe aty në pikave që ti zbatojnë. Normalisht se forca para 10 vitesh është themeluar për arsye se skena politike në Maltëzi, si që thashë edhe më herët, është shumë komplekse, posaçërisht pjesa shqiptare dhe paknësia për arritjet e subjekte politike ishte një ndër problemet kryesore dhe gjendje sociale, ekonomike, gjithashtu e shqiptarve, pra trevoa ku jetojnë shqiptarë në përgjësi, ishte edhe atjeren, por edhe tash e pavëllitshme dhe ne kemi bërë një sër takimesh me intelektual në nivel të në rëndë të partë të komunës e Ulqinit dhe me grupmoshtë të ndryshme, dhe pastaj, pas disa takimeve, kena vendosur që të shkojmë me subjektin e ri, pra të cilën e kena vruar Forca e Re Demokratike, për të dhënë një vrull edhe më tepër për aktiviteteve politike dhe partijake në nivel të Malit të Zi. Zoti Cungu, në programin e forcës në pjesën e administrimit të pushtetit lokal, keni punuar modernizimin administratës, planin strategjik, transparencë, luftë kundër korrupsionit, por duam të dim sa e keni arritur këtë? Pushteti lokal është shkencë dhe studius të ndryshëm kanë shkruar edhe libra të shumta në lidhje me funksionimin e pushtetit lokal. Por skena politike në nivel të Malit të Zi edhe në pjesën e ish Jugosovisë kështu është keqësuar edhe sigurisht se ato kanë pas ndikime edhe në pushtetet lokale. Kështu që angazhimi jonë për një kohë të shkurtër, edhe sigurisht ndoshta ka mundësi që të rezultojë edhe më mirë, por ka qenë kohë shumë e shkurtër që të bëjmë pra disa ndryshime. Programi strategjik për secilin pushtet vendor do të jetë bazë për një zhvillim dhe na kena nisur dhe për fat të keq nuk kena arritur që ta aprovojmë mbrenda 2 vitesh, por edhe që tash po bëjmë faktikisht po kryen edhe viti 2015 i njajti program i cili ka mbetur pra në fioka dhe nuk ka arritur që të aprovohet në nivel të kuvendit komunal. Pra ata na kena përgatitur, kanë qenë ka që ishte një grup i madh ekspertë që angazhuam në të dhe besoj tash pa marrë parasysh se pothuajse nuk është ndryshuar fare këto në këto 2 vite të kaluara e fundit dhe ai do të aprovohet, shpresoj. Normalisht se problemet janë të shumta në nivel të pushtetit lokal,
dhe administrata është shumë problematike. Në qovë se në një komunë të punësuarit nuk marrin pagat, rogat, një kohë të gjatë, 2 muaj, 3 muaj, 5 muaj, apo në ndërmarit publike, 10 muaj, 12 muaj, 16 muaj, si që ka qenë, në më thanë, disa periuda, atëherë sigurisht se edhe problemi është me kuadra, që të ketë kuadra cilësore. Ato kuadra cilësore, ato gjenë edhe vendet tjera, shë që edhe në artë pikpamje është problematikë shumë e madhe, që për me, mujtër, për me arritu që administrata të jetë ashtu si që duhet. Ne për një kohë të shkurtër kemi bërë për pjeket të që së bashku që të ngrisim një nivel ma të lartë punën e administratës. Dhe kena kërkur edhe mjete edhe për të huajve që të bëjmë një biro të përgjithshëm. Dikujt sot për mi thanë që deri në fund të vitit 2011 komuna e Uçinit nuk ishte lidhur në internet, atë sigurisht se nuk do të besonte. Normalisht ne kena bërë edhe rritëzimin komplet, kena bërë biron e qytetarëve, secili qytetar ka mundësi që të shkojë të dorëzojë një kërkesë, edhe në atë moment njoftohet shefi i atij sekretariatit, njoftohet sekretari, nuk kryetar dhe kryetari. Këtë kena arritur me investim dikur rreth 100.000 dollarë që i kena fituar mjetet prej USAID-it, pra pasi që ne nuk ishim mjete, dhe në këtë mënyrë është bërë edhe transparenca më e madhe. Normalisht një komuna, si që është edhe komuna Ulqinit, kur është komuna Bobekt, atyre janë se flitet edhe për korupcion, se flitet edhe në nivel të malit të zi, të huajt kërkon që të merën masa, që të zvoglohet kriminaliteti edhe korupcioni. Pra edhe kjo ka qenë... Por të veqenë se është një vënd i vogël, një qytet i vogël, korupcioni është i lartë. Pra edhe në këtë na kena provu që të bëjmë diçka. A kjo është për të gjitha të investime, që ka ne kena pasur planifikuar e që kena rritur të përfundojmë programet tona që të hapin të nderit. Se është mënyra e vetëme që mund që të nalit korupcioni. Pra na, i pothuaj se gati çdo javë ne kena pasur ndaj të nderit të hapur. Edhe se cili për e ty në të nderit ka qeni prezentuar në website-in, web-faqen e komunës Ulqinit. Këto janë ato momente që kena ba tentativ që administrata të funksionoj edhe më shpejt edhe më mirë. Normalisht se nuk ishte edhe mjeftushme, se duhen edhe kohë ma gjatë që të formohen edhe kuadra, se duhet të pastaj fillon edhe hapi tjetër, duhet me marrë edhe masa, ndaj atyne të cilë nuk i zbatojnë ato nevoja. Ne kena shti edhe sistemin e kontrolës me kartela, dhe me thanë hymja, dalja, pre komunës. Për fatë të keqë, disa për të punësumënve që janë mrenë aty, ato kanë quar edhe e kanë hudhë poshtë. Dhe me thanë, sigurisht ka pas do është të ngabim në atë vendimin në lidhe me këtë kontrol, kështu që vendimi për hyrën, për kontrolin e hymjes dhe daljes në komunë, faktikisht, aja asë nuk ka egzistu. Ne kena vë sistemin i cili ka regjistru se cilin edhe ka pas momente ku do shtë të punësuarit të cilët janë edhe akter të politikave të ndryshme, të subjekte të ndryshme nuk vinë asë 30% në punë. Kështu që vite me radhë janë grumbulluar problemet dhe duhet sigurisht një kohë e gjatë për të zgjidhur ato probleme. Një pikë e rëndësishme programi tuaj janë të drejtat nacionale. Sa i gëzojnë shqiptarët të drejtat 10 vjet pas ardhjes suaj në skenën politike? Unë para disa ditë në shtëpi, ishte duke pasur disa dokumenta dhe rava në një dokument që e kam punuar si punim të diplomës, më thanë kur ishte student në Dubrovnik, në vitin 1980. Edhe shikova aty ishte disa parashikime, pra prej të vaneve të ishi Jugoslavisë së vjetër, që në vitin 2015 komuna Ulqinit do të ketë rreth 51.000 banorë. Dhe më thanë, kurse fakti tash është në komunë të Ulqinit, ne kemi dikurat 20.000 banorë. Pra, vazhdon emigrimi i popullatës shqiptare për arsynet të ndryshme e mas shumëtit ekonomike. Dhe më thanë, kjo është një problem shumë e rëndësi. Në ato vendet të qitë kanë potencialet të mëdha zhvillimore ekonomike, si që është jo vetë në komunë e Ulqinit, por të gjitha trevat ku jetojmë si shqiptarë. Vazhdon, pra, dhe më thanë migrimi, atje sigurisht se ekziston pak nësi edhe pa drejsi nacionale. Në që ose ka popullat ma tepër, atje shkollimi do që të avënsohet, do të ba ndërshime, mundësie për të hapur fakultete, kurse ne vim vazhdimisht duke u zvogluar.
Në këtë pra, çfarë mund të bëhet në këtë aspekt që njerëzit të mos emigrojnë më dhe të kenë këtu një program të mirë ekonomik, një zhvillim ekonomik që ato të mos lëvizin më? Pra, këtu ne duhet që të bëjmë ato se çka kemi para pa edhe në programin tonë. Në rënd të parë është përgatitja e planeve urbanistike, ajo që ishte edhe baza që kena bërë tentativ në ato momente kur edhe ishon kryetari i komunës së Ulqinit, atëherë duhet të bëhen investime të mëdha në infrastrukturë që është gjithashtu bazë për faktikisht për zhvillimin e turizmit edhe ekonomisë në përgjithësi. Por normalisht se duhet edhe përkrahja më e madhe prej institucioneve shtetënore. Se përfshimja e shqiptarëve në institucione shtetënore është pothuajse gati rreth zeros dhe është shumë e vogël. Do të thonë përfshimja e shqiptarëve në institucione shtetënore, të cilët do të kenë mundësi që të ndikojnë drejt për së drejti edhe në zhvillimin e komunave aty ku edhe ne jemi. Se ne kemi shumë raste, dhe më thane për këtë periudhë të shkurtër, ku me ndikimet tona kena arritur që të tërhekim edhe vëmendjen, edhe që të disa projekte të jetësojnë edhe të japin një perspektiv ma të mirë për popullatën tonë edhe dhe më thane në Ulqin edhe në komunat tjera ku ka shqiptar. Edhe sot e kësaj dite, pushteti lokal nuk gëzon edhe aq pavarësi nga Podgoricka, nga Morsko Dobro, ende vazhdon të ekzistojnë, Tuzi është ende komunë urbane. Çfarë ka arritur të bëjë forca në decentralizimin e pushtetit? Ne kemi një marrëveshje që kena bashkë shtesë me Partinë Demokratike të Socialistëve, ku i kena përfshi të gjitha kërkesat dhe nevojat tona, edhe që janë programore, e më thanë si subjekt politikë, dhe ato dalve dalë duke që të fillon që të jetësohën. Pra në rëndë të parë, përmendu të dhju komunën e Tuzit, pra komuna e Marsis, se nuk ka asnjë argument që shkon për kundë që të formohet, dhe më thanë, ajo komunë, jena dekortuar pra në aneks marveshje, që deri në fund të vitit dokumentat, dhe më thanë, komplet ligjet që duhet të jetë bas për themelimin asaj komune që të shkojnë në procedurat e regullta. Pastaj problematika e të mirave detare, e vetë me komunë ku brezit mirave detare shkën edhe në 2 km është komunë e Ulqinit. Dhe këtu a kena rritë, gjithashtu kena rritë marveshën me aneksin e ri, ku kufini do të shkoj 6 metër në të gjitha komunët, pra edhe në komunën e Ulqinit, ka edhe ndryshime tjera. Atjera me falë angazhimin e forcës dhe deputetit tonë, Gencin Imanbegut, është mba ndëshimi të këtë mirë detale që të gjithë të, prej të gjithë të ardhënave që vinë prej së cilës komunë, 50% të derdhe në bugjetin e komunës Ulqinit, pastaj kena arritë që të kena dhe kryetarin e këshillit drejtues të mirave detare. Normalisht se nuk kena njerëz që janë në ekzekutiv, por ajo është faza dytë ku të kena dhe më thanë edhe njerëzit tonë në këtë pjesë. Atjera jena dekorduar që edhe buna mos të jetë pjesët të mirave detare, se pasi që me ligjën e tashëm është veç o para pamën, kanë betur e disa qështë të hapurë, për të cilët do të diskutojmë edhe ma gjatë. Normalisht e ka shumë qështje të hapura, të cilat neve vazhdimisht në bregostin, se janë duke esur shumë nga dalë. Ato janë të shkruara, por zbatimi i tyne, pra shkon shumë nga dalë. E tashë aty është pytja dhe sa kena durim ne edhe si subjekt politik, edhe si subjektet tjerë politike. Mendoj se me këtë marrëveshje që e kena përgatitur, pra me këtë aneks... Pra nuk tje diçka për shpejtimin? Këtu për herë të parë kena diçka të afatizumën. Kjo mi thanë të drejtën, kjo i përgjanë pak edhe si marrëveshje që kanë shqiptarët e Maqedonisë, si marrëveshja e Ohrit, ku janë të përcaktumëna, pra shumë elemente që kanë të bëjnë me të drejtët e popullatës shqiptare. Sa mund të jenë të knaqëm në realizimin e saj, në këtë moment nuk mund të jemi të knaqëm normalisht, por kena shpresë se do të arrim edhe ky do të jetë edhe bazë sigurisht edhe për subjekte tjerë politike shqiptare, ku edhe ato janë të përfshimun në këtë pjesë, se nuk është vetëm pjesa e këty në tri pikave që thash, par janë edhe pjesë tjera zhvillimore, se në këtë marrëveshje kena para pa që aty të hapet tenderi për ndërtimin e një hotelit në plazhin e madh, të hapet tenderi për ndërtimin e marinës në Porta Milen, edhe shumë elemente tjerë.
hapje vendeve kufitare të rizë, gjërimi kufinit në sukubin, përgatitja programe zhvillimore për bujqësi, për turizëm, dhe më thanë të gjitha këto janë të përfshimuna. Por edhe ajo që ka është shumë e rëndësishme, kena përfshi edhe angazhimin e kuadrës shqiptare. Dhe më thanë ne me këtë marveshje kena të përapamun angazhimin e mbi 50 personeve, dhe më thanë në institucione shtetore. Pasi që nuk jena të përfajsumë në shtu si shtuat, më thanë në këtë njërë, është një përforcim e temi për zhvidimin e mëtejshme. Por realizimi është duke ecur shumë vëdarë. Sigurisht e ndoshtë për shkak të ngjarjeve momentale është dalur tash realizimi. Pikërisht për një temë e cila në fakt po diskutohet shumë të kohët e fundit, bëhet fjalë edhe për Valdanozin. Pra, në hyrje të Valdanozit është ende rampa, aty janë ende security që rrinë tek dera dhe pronarët ende janë jashtë pronave të tyre. Si është gjendja me arritjen e kthimit të pronave, lind pyetja? Sa i përket kthimit të pronave, konkretisht në lidhje me Valdanosin, ne kena pas bisedat të shumëta në lidhje me te, ne kena qenë edhe në krye të disa protestave që të kthehet ajo dhe do të vazhdojmë që të përkrahim, dhe më thanë, problematikën e kthimit të pronave në Ullisht dhe para pak kohësh, unë kam pas takim edhe me tri shoqata jo qeveritare, jashtë njëna shoqata për kthimin e pronës së Ullishtës, shoqata tjetër është shoqata e ullishtarëve dhe pastaj edhe shoqata Mogull, ku kena formuar edhe një grup pune, i cili do të shkojë së bashku normalisht me ne dhe do të kenë takime me Ministrinë e Financave. Pra, këtu edhe në aneksin e marrëveshjes jena dakorduar që të jepet një vendim i cili do tjetë në interesin edhe shtetit, edhe komunës Ullqinit, por normalisht edhe pronarve të vërtet të asaj pronë. Në pytje ashtë ishte ndërtimi i kapacitete hotelerike në Ullishtin e Valdanosit, kjo është fshi dhe më thaë nuk do të ndërtohet në Ullishtin e Valdanosit. Propozimi jonë ka ishte edhe më heret që të kaluat në malin Mendra dhe aty në vend të kapaciteteve që ishë 1500 shteti të parapamon në Valdanos, pra në Ullisht, ajo të kaloj në piesë ku faktisht nuk ka as të ndërtumon, nuk ka as spem, nuk ka aty një kapacitet prej 900 shtetësh. Edhe ajë ndoshta ashtë i madhë. Kështu që me bisedet e deri tashme, ne jena në atë drejtim që prona faktisht të fillojnë procedura e kthimit të pronës për Valdanos. Sa do t'i arrim, ajo sigurisht se... Kjo është një lajm i mirë të paktën që ka filluar diçka të lëvizë në lidhje me këtë drejtim? Normalisht, unë kam pas disa kontakte, edhe personale kam pas me kryeministin e Marit Uzi, ku kene diskutuar enkas për këtë pikë. Ka pas propozime të ndryshme që të merret në shfrytëzimin në 30 vite, por ne nuk jemi dakorduar me te, na kërkojmë që pronarët të kthehet, atëherë ato pronarët se me ligjin për Ullisht është të parapamë se ajo është tokë bujësore edhe ajo mundë që të jetë vetëm e shfrytëzuar për këto nevoja e jo për ndërtimin e kapaciteteve hotelerike. Shpresojmë se do të vijë deri tek realizimi. Pak duke ardhur edhe tek realizimi i këtyre që ju sapo thatë, mund të krijohen edhe punësim, vende të reja pune, ashtu siç keni premtuar edhe ju. Pra sa keni arritur të përmirësoni gjendjen në punësim? Nuk është vetëm përmirësimi i gjendjes në punësim, sa është edhe kthimi i besimit në institucione shtetore. Në këtë kena me rëndësi shumë, sa është humb besimi në institucionet shtetore, se kthimi i pronës është shumë e rëndësishme. Pastaj punësimi është një problematik shumë tjetër e cila është shumë komplekse. I gjithë Ballkani bën luftë që të bëjë punësime e kërkojnë investitor të huaj, por për të bërë investime duket infrastruktur, më thanë pa infrastruktur nuk ka mundësi që të bëjë investime. Për fatë keqë komuna Ullqinit nuk i ka shfrytzuar burimet të cilët i kanë shfrytzuar komunat tjera vendetare. Tash ne përmendim Bankën Botnore. Ne për Bankës Botnore kena arrit që të marim mjetet edhe të blenjë të gjithë ato kamionat që të mirëmbajnë pasëtin. Komuna Ullqinit ishte vetëm një kamion të prishur. Dhe me thanë, në fillim të vitit 2012, janë marë faktisht 10 kamion që janë për 10 vitet e arshën të mjaftushën. Ashtu janë marë edhe kontener. Pra, aty ka shku një shumë dikurat 870.000 euro.
Këto mjete kanë ekzistu ma herë, por nuk janë shfrytzu, kurse komune tjeri kanë marë. E njajta gjë ka ndodhur me mjetet të cilat shkojnë ose drejtohen në për agjensin të cilën ka formuar shteti, kjo është agjensia Vodacom. Ato kanë shpenzuar në Maltuzi, pra në Begdet Maltuzi, 230 milion, kurse komuna Ulqini nuk ka marrë asnjë cent për saj. Ne jemi antërsuar me njëherën, kemi bërë përgatitjet, janë bërë studimet e qëndrueshmërisë, fizibilitetit, kanë filluar edhe programe tjera dhe për herë të parë është aprovuar vendimi historik për 20 milion euro kredi për komunën e Ulqinit që do të jetë dedikuar pra për ujë edhe për kanalizim. Gjithashtu janë mjetet e Bankës Evropiane për investime. Dhe më thanë, kjo është një agjensi tjetër shtetore. Kjo është Prokon. Edhe ne kena shfrytzuar që të përgatisim projektin në lidhje me të për kanalizimin e katër njësive në komunën e Ulqinit, të është në pyetje Bratica, Kodra, Mali, Bar dhe Totoshi, edhe ajo do të shkojë drejt fushës së Ulqinit, ku do të ndihmoj faktikisht pastrimin e Porta Milenës edhe komplet zonës në lidhje me përmbytjet të cilat i kena vazhdimisht për çdo vit. Edhe këtu janë 5 milion euro. Dhe më thonë 5 milion, 25 milion euro, këtu janë të gjitha përgatitjet të cilat ne kena bërë për një kohë shumë të shkurtër. Se projektet të këtij niveli për infrastrukturë, këto dojnë kohë shumë të gjatë, por kërkojnë edhe kuadra cilësor të cilët mund të i përcjellin nesër këto investime. Unë e përmena këto investime për arsye se edhe punësimin varet për tyne. Hapen vendet të lira pune? Normalisht, na kena rastin e Hotel Lidos. Pronari i Hotel Lidos ka arritur që të nëshuj një marrëveshje të re me qeverinë e Malit të Zi, në atë moment kur do të jetë mbi 50% Porta Milena e pastruar, atëherë ai do të fillojë investimet në Hotel Lido. Pra komplet ajo zonë aty është e lidhur pasi që e dim se çka ka ndodhur në Porta Milena. E dim edhe faktin tjetër se më njëherën në fillim të vitit 2012 ne kemë vuar në funksion kolektorët si te Hotel Galebi ashtu edhe në Porta Milena, të cilët nuk kishin mbi 10 vite nuk kishin në funksion. Edhe nuk e ndash mjetet të mëdha. Por është dashë kujdesje, jam dashë 30.000 euro për te, i kemi kërkuar prej ministrive, nuk kena pas për krahje, deri në funda ka ndihmuar ambasadë turke në për agjensin TIKA, dhe ne kam dha 30.000 euro, edhe kena vu në funksion. Automatikisht në 50%, ato ndotje të sjetë në banjë për të milen, ato janë eliminuar. E njajtë e gjaka ndodhur edhe me kolektorin të Hotel Galebi, i cilis ishte 10 vite nuk ishte në funksion. A i ka kushtuar, diçka ma pak 3.000 euro ka kushtuar dhe është vua në funksion. Pra infrastruktura është bazë që të fillohet edhe të banë investime të mira. Normalisht se këto programet edhe projektet të cilët janë përgatitë të ashtë për infrastrukturë në përgjësi, ato janë mjetë shumë të mëdha, ku duhet të ketë burime dhe më thanë të sigurta. Për fatë keqë, ne i kena përmbend ato miliona, kena përmbend 126 miliona që janë të nevojshën të dhe, në basë të studimeve, atyre në ka arthe e dhe të kesh kuptimi, nuk e fajsojnë në popullin lidhe me te, se ato janë, pa ato mjetët nuk mund që të përmisohet, pa të ndërtohet infrastruktura, dhe ato duen që të sigurohen, një pjesë atyre, pra këto si përmende janë siguruar, pjesë atyre tjetër duhet të sigurohet për fondeve IPA, për Maltëzi do të shkojnë diku 270 milion euro për vitin 2017 dhe vitin 2020, dhe më thanë për tjene do të kemë përfidime edhe komuna Ulqinit. Pra, kjo është baza që bëhet përgatitja për investime në hotelleri në rend të parë, në hotelleri, por edhe në sektore tjera ekonomik. Pa infrastrukturë s'ka zhvillim ekonomik as punësime. Është shumë e vërtetë kjo. Ne në fakt ne tani po përmendim turizmin edhe normalisht anët pozitive që ka. Ju vetë keni qenë një punonjës i turizmit në kohrat kur Ulqini ishte plot me turista të huaj, pra kur ishte më mirë. Atëherë apo tani sipas këndvështrimit tuaj dhe sa ka rrit forca në këto 10 vite në avancimin pikërisht të turizmit? Pa, në ndërkohë ka deri ke disproporcioni i zhvillimit të turizmit, e me thanë në disavor të hoteleve. E me thanë në vitet 80-ta në komunën Ulqinit në vetën hotele kishtë në bi 5.000 shtetë. Edhe aty dihet, aty ka pas bi 95% aty ishin të huaj, në Gjerman, Angles, dhe me thanë, për shtetet e përëndimore.
kurse me mos vazhdimin e ndërtimit të hoteleve, ose rinovimin e tyne, ka ardhur ke zhvillimi i akomodimit privat. Edhe ne mas shumë të kena punuar, dhe më thanë, komplet ulqini për akomodim privat për rejon. Më thanë, ku kena base, kena, më thanë, është Kosova, tash është një pjesë edhe Shqipëria, është Bosnia dhe Hercegovina, pra për shtete që janë përreth. Ato dihet se ato pushojnë shkurt, dhe më thanë, një muaj e gjysë, kurse ato shtete përndimore të cilët ishin bazë, në atë kohë, ato faktikisht nuk janë ma tekne. Kështu që prej këtij disproporcionit, atyre na kena larguar ato turistët të cilët kanë mundësi që të jetë një kohë ma të gjatë, dhe më thanë, si turistë të këne, sezonit të zjasë ma tepër, normalisht të pagojnë edhe ma shumë. Në ndërkohë kënë ndërtuar mbi 100% në akomodimin privat. Dhe më thanë, pra, kurse një pyetja, sa e përmbush akomodimi privat dëshirat e turizmit, apo se sa përmbush kërkesat, më mire temi kërkesat e turizmit, sidomos nga vendet përëndimore? Normalisht se akomodimi privat nuk është as pak konform master planit që është punu për komunë të ulqinë. Më thanë, në nivel të malizi ku janë kapacitetet kryesore të parapamën të tek ne, është aprovuar master plan në vitën 2002 e nuk është filluar hiç asgjë për me u ndërtu. Pra, kjo disproporcion duhet që të ndryshohet, duhet të avansohet akomodimi privat, për aty në shtreteve, dhe më thanë, aty në shtëpijeve që kanë vetëm shtretin, duhet të bajnë apartmane për tyne, edhe në atë moment, kene me mujtë që të kena sezonin edhe ma të zjatër, edhe normalisht mundën e që të kena edhe çmime ma të larta. E gjithë kjo kërkon investime të mëdha në komunën e Ulqinit, sigurisht se ndërtimi i hoteleve, që ose do të shkoj kështu si që jene dakorduar me aneks, atyren ato do t'jenë barcit faktikisht të gjitha zhvillimeve në nivel turistik. E kene rastin e hotel Otrantit, që faktikisht është një shembull shumë i mirë pozitiv, por janë edhe disa hotele tjerë të vegjël, të cilët janë 3 hyje ose 4 hyje, edhe që kanë arritur që të bëjnë ofertën kryesore, edhe normalisht këto që ka kena tash, ato janë edhe barcit kryesor. Në programin tuaj është shkruar që do të punoni në prurjen e planeve urbanistike. Ju ishit kryetari i komunës Ulqinit. A keni arritur që të realizoni këto premtime? Planet urbanistike është problemi kryesor, pasi që 20 sa vite nuk ishte plan urbanistike, kishte përgatitje, unë thash pra që në fillim të vitit 2011, ato që kena gjetur të përgatitona, por kanë qenë fioka për arsynet të ndryshme që nuk do ta analizojmë sonte këtë tem, pra ne kena aprovuar pjesën atyre planeve urbanistike. Problemi është kë plani hapsinor urbanistik i komunës Ulqinit, dhe të gjitha planet urbanistike tjera që i kena nisur, që kanë filluar, që janë përfunduar me tendere, ato momentalisht janë të ndalur pa aprovimin e planit hapsinor urbanistik, i cili duhet të jetë bazë për, dhe më thanë, për zhvillimin e matë të deshëm të komunës Ulqinit. Kështu që planet urbanistike vazhdimisht janë problem. Kena dhe probleme tjera. Ashtë edhe problemi se edhe basë aty në planë urbanistike të cilët janë aprovuar, ku kena pas presionet të shumëta që objektet të vizatohen, ashtu si që janë ndërtuar edhe i pjesë e mire aty në edhe janë përfshi pra në të planë urbanistike, por ato afariste që i venë ndërtuar ato objekte nuk vinë për të marrë leje pra në komunë, pasi që duen që të paguen taksa, taksin e ndërtimit, komunali, pa pagesën e taksis për ndërtim, atje sigurisht se do të kena probleme me parkingje, do të kena probleme me ndërtim publike, do të kena probleme me rruke, me ujësjellse, me kanalizim, dhe më thanë, ajo është bas. Për fatkeq edhe populli edhe afarizmi kanë humbur besimin në lidhje edhe me ndërtimin e kësaj infrastrukture të mirëfillt. Për atë arsye jenë përsëri në një disproporcion tjetër për investitorit edhe pushteti lokal. Duhet që të formohet një besueshmëri që kur dikush paguon taksën e ndërtimit, ato mjete do të realizohen dhe do të shpenzohen, dhe më thanë, në atë pjesë edhe për ku janë paguar faktikisht. Ok, ndërsa për t'i kapur të gjitha, sepse kemi minutazhin e shkurtër dhe ne kemi dëshirë që t'i kapim të gjitha temat dhe që shqetësojnë publikun që në ndjek dhe që besoj e shumë interesuar që di programin tuaj. Sa kini arritur të punoni në përmirësimin e gjendjes në bujqësi, me që është një sektor i cili ka prodhimtari
në Ulqin. Komuna Ulqinit përsëri ka potenciale shumë të mëdha. Komuna Ulqinit ka mbi 11.000 hektar tokë pune, për fatkeq nuk është komplet e punuar. Është rasti me mandarina, prodhimi i mandarina, pra agrumeve, kena pas momente kur ka qenë problem eksporti tyre. Eksporti në pikpamje nuk ka pas asku të qohën ato, por në fatkeq kanë betur në kushra dhe janë kalbur ato produkte, edhe si pas prodhimit të shumët, ato ka qenë edhe çmimi shumë i ullët. Dhe me thanë, mali zi si trek është trek shumë i vogël, për para, dhe me thanë, ishë në Kosovini ishte tregu shumë i madhë dhe nuk ka pas problem që të plasohen për ato produkte, dhe duhet ka një kompleks pytjesh edhe mundësish si të avansohet bujësia. Nuk janë vetëm, nuk është në pytje vetëm për krahja nga komuna Ulqinit, por janë edhe në nivel shtetënor që duhet me qenë për krahja në lidhe me bujësia në përgjësi. Unë i kam vetëm disa dhana, vetëm prej komunës Divjakës në Shqipëri. Unë dy kompani të cilë bajnë eksportin e pemve dhe perimeve në mbi 20 shtete. Dhe me thanë, ka artë edhe deri ke prodhimi i prodhimeve bujësore edhe në rajon, nuk jena ne më ato të cilët mundet që të jena lider. Kjo do një investime të shumëta, do një përkushtim, por problemi kryesor është tregu. E tregun, aty duhet që të ndihmoj komuna për të formuar tregu, edhe normalisht duhen institucione shtetënore që të japin përkrahje më të madhe në lidhje me të. Krahas kësaj, shkojnë edhe mundësia për japin e kredive të voliqme, ka mundësi, janë disa projekte, është mi bas i cilë shkonë në për Ministrinë e Bujësisë, pastaj është fondi për investime në nivel të shtetënor që ka japin kredita të shumë të nëvëdishëm, në më thanë të cilë shkonë, si dhe mas për bujësi, shkonë dhe në 12 vite, por duhet dikush që ti punojnë, të dikmojnë bujqive që ti përgadisin ato projekte edhe të konkurojnë me këto projekte në fond dhe të marrin ato mjete të cilë dhe vetet kanë edhe kamatën interesën e kanë shumë të vëdiqën. Duhet kohë. Por përveç këtyre tema në fakt u hasë edhe në këto që ju sa po thatë është edhe ndërtimi artizanatit, pra industrive të reja, sa është mundur nxitja e këtyre industrive në Ulqin për të pasur më tepër avancim që thonë ekonomia? Ajo tanë varet edhe prej afinitetit të popullatës në përgjësi, normalisht se këtu ka shumë njës që janë të interesumon, për atë arsynë edhe kena njësë edhe përcaktime në zonës për industri, ose zonës për biznis, ajo është në kryth, pra bashkë është caktuar në mes të Katërkollës edhe Ulqinit, është një zona e cilë përfshin dikur rreth 28 hektarë, dhe ajo duhet me plan hapsinor të përcaktohet, është e japur që të punohet edhe plani urbanistik për këtë zonë, ku të interesuarit duhet që të fitojnë pra tokën falas, do të kenë zbritje në tatime, në taksat të ndryshme, infrastruktura duhet që të ndërtohet, komplet të jepet falas. Vetëm me qëllim që ato të bëjnë përsimin e popullatës. Për fatë ka që përsëria dhe kjo është ndalur, të janë projekte të cilë një kena filluar edhe shumë vendime janë aprovuar edhe në kuvend, por kanë betur edhe pa u zbatu. Por sigurisht se ka mundësi shumë. Duket të dim se në sezonin turistike, jo vetëm që ka turista në Ulqin, por në gjithë bregdeti ka turista edhe ku munden edhe artizanate, dhe më thanë, na kena këtu organizohet tash 3 vite një panel i artizanateve dhe shumë ka pas sukses. Më thanë, a i duhet me qenë edhe një udhë rëfkys edhe për të tjerët që të angazhohen edhe në këtë mënyrë të përfitojnë për punësimin e familje, ose këto janë biznise familjare të cilët janë shumë të levërdishëm. Kena pas mundësia dhe kena padhe në Kroaci. Kroacia është shumë në mënyrë fantastike duke punuar bashkë me këto projekte. Duhet që të shkohet në panelire të ndryshëm, të shifet, të bashkë bashkëpunimi të tyne, bashkë këmbimi të tyne produkteve që prodhojnë, por sigurisht se dojnë lëvizje. Nuk ka për të ndetur një vend, se në qosë rrimi në vend, atër sigurisht se edhe nuk do të kena efikasitet.
dhe për të kaluar nga artizanati që është edhe ajo her pas here pjesë e kulturës, ndalim tek një temë shumë aktuale që është diskutuar shumë këto kohë të fundit. Kalaja Ulqinit synon të hyjë në UNESCO, derisa në anën tjetër bëhen punime që e rrezikojnë atë. Përsëri, për fatikesh duhet të them, si për shumë tema tjera, edhe Kalaja Ulqinit ka pësuar në përgjësi, a i duhet me qenë qendra të gjitha aktiviteteve kulturore në komunën e Ulqinit, nuk je kena kushtuar vëmendjen ajsa duhet, pra që është me tërmetit e vitit 1979, ka pas tentativa dhe ma heret, ka vazhdimisht tentativa që të hyet në UNESCO, por janë problemet të shumëta, devastimi i hapsirës, cilët kanë frikse edhe do të ndalin. E kena problemin e fundit në lidhe me ashensor, por nuk është vetëm ashensori, ka edhe objekte tjerë të cilët e kanë devastuar atë hapsin. Janë institucionet, dhe më thanë, botërore, të cilët japin mendimin e tyne, ato e kanë dhënë mendimin negativ, sa i përket dhe më thanë edhe UNESCO-s, pa marë për është se kërkesa nuk është bë ala akoma zyrtare, aja duhet të shkoj diku edhe për disa qytet e tjerë në nivel të Ministrisë për Kulturë, në nivel të Malizis, ashtu pyetja edhe Kotoria dhe Herzegnovi, por edhe Ulqini, kështu që mendimet janë dhanë negative. Pra po më përmos ashensor, një ratimin e ashensorit. Ashensori nuk mund të jetë në atë lokacion, por ashtë edhe një objekt tjetër, të cilën e ka ndërtu një kompani ruse, i cili është i papërfundumën, edhe aj është i përfshimën në kësë studimin e këtyre institucioneve, ku në mënyrë decide është thanë se nuk munden në atë vend. Duhet pra të dislokohen, ose të marrin forma tjera të cilët munden që të jenë konform komplet këti ambjet. Okej, ne do të vazhdojmë të flasim në pjesën e dytë nga fundi e emisionit, sërish do të rikthehemi, sepse është tem shumë e nxehtë, është tem shumë aktuale, pra pikërisht ashensori në Kala, sepse gjatë këtyre ditëve ka pasur edhe deklarata nga ana juaj. Por do të kemi mundësi në pjesën e dytë të emisionit për ta trajtuar këtë tem pak sa më gjerësisht. Do doja që ndalesha tek disa ujoqë që merren me ambientin dhe konsiderojnë Port Milenon si bombë ekologjike. Çfarë ka bërë forca për ruajtjen e mjedisit? Porto Milena është ma tepër eksponumën, por ambienti në komunë Ulqinit është shumë pra në disproporcion me potencialet tona, shtu që edhe ambienti, ndotja ambientit mund të bëhet edhe barierë për zhvillimin e matutjeshme komplet të komunës Ulqinit. Njëra prej këtyne aktiviteteve tona që kena pas ne, ishin pra ato të vitit 2012, pra që të vetë në funksion kolektori dhe mos të ndërdhen pra të gjitha ullet e zeza drejt në Porto Milen. Kjo është një prej aktiviteteve, për fatkesh këtë vit nuk ka qenë lëshuar pra pompat që të funksionojnë që në fillim të sezonit turistik, pra të arsye dhe ka pas probleme në lidhje me te. Atëherë është fillimi i regullimit të kanalizimit prej këtyne prej Bankës Europiane për investime, pra që është projekti i përfundumën, pritët së shpeti që të hapur, për të hapur të nderi, a do të fillon që të përfundohet. Kështu që ajo do të ndihmojnë, faktikisht se ato janë të përsektumën që në këtë zonë, që përfshin këto katër njësi, dhe më thanë Bratica, Mali, Bartë, Totoshi dhe Kodat, diku rrëtë 6200 banorë. Më thanë është një pjesë e madhe e qytetit të komunës Ulqinit. Atëherën, na kena pas një ekspert prej Holande të angazhumën, i cili ka bërë analizën e të gjitha ujrave, dhe më thanë në nivel të komunës, edhe ka dhanë orientime se si duon që të trajtohen ato. Ashtë studimi i fizibilitetit që ndërshmërisë të cire ka ashtë financu falës grant prej KFS, cili ka kushtuar dikur rreth 500.000 euro. Janë atyre mjetet të cilët janë të japunë pra prej KFS dikur rreth 20 milion euro, të cilët edhe ato shkojnë në favor të regullimit të Porto Milenos. Ashtë një projekt i qëndërshmërisë që financohet prej qeverisë slovene, janë UNIDO, 220.000 euro, ashtë në fazën përfundimtare edhe ky projekt, dhe janë përgatitur që janë të kërbarë për hapjen e tenderit për ndërtimin e marinës në këtë zonë. Edhe këtu do që debat edhe një studim i fizibilitetit, ku jena dokorduar që një kompani italiane, Tecno Ital,
Unë loboj ma shumëti, se normalisht unë nuk jam dhe për studenti në ekzekutivin e komunës Ulqinit, që kjo të filloj sa ma parë, edhe të hapet definitivisht edhe të deri për ndërtimin e një marine me 350 lidhe në këtë zonë. Normalisht se pritet që të fillojnë pastrimin saj, kena ba analizat e gjendjes të Porto Milenës, kështu nuk ka ndotën aq sa kena mendu ne, pasi që nuk ka metalet të cilët janë kancerogene, kështu që analiza nuk ka dalë aq keq, përveç që janë ujrat të zeza janë dihe se shka janë, atës, për atë arsy ato mundet që të pastrohen, edhe me programin e qeverisë, për vitin 2016 janë të parapamur në vëmjetët për pastrimin e Porta Milenës. Prej pastrimit të Porta Milenës, thashe dhe maheret, më varet edhe trajtimi i komplet zonës turistike, e cila duhet të jetë përfshimun me kanalizimin komplet pra dhe të shtojit, sa aty ka digu rrëth 4.000 gropa septike, të cilat nuk mundër ma që ajo rana, zali, të thith, dhe më thanë të gjitha ato betorina, edhe ato duhet që të vehen në sistemin e kanalizimit, por normalisht duhet kohë, duhet pune, duhet në formu ekipe, duhet pra... Me sa po dëgjojmë, programi Forcës ka perspektivë, po përsa i përket sportit dhe diasporës, sa kemi arritur në këto pika? Sa i përket sportit, nuk mund me qenë të knaqëm, sigurisht e më varet ma tepër prej entuziastave, për atyne që kanë vullnet, prej personeve të cilët kanë ndoshta fëmijët e vetë të inkuadrumu në sport, por përsëri kjo lidhet pra me mjetet financiare, lidhet edhe me turizëm, e shohim se çka është duke bërë Kroacia me sport, gjithashtu Tunisi, Egjipti, Turqia, sidomos, më thanë, ato që lojnë sportin në rend të parë për banorët e vetë, por së dyti atërën edhe për turistë, kështu që Ulqini ka potencial në sportet të ndryshme. Jo vetëm për sportet, por për të gjithë elementët, potencialet janë shumë të mëdha, nuk janë të shfrytzuar si duhet. Që e kene rastin tash ku ka ardhur një afarist prej Koreas dhe ka bërë një kontratë me klubin e futbollit Otrant, atë që janë rezultatet mërkullueshme, ku vetë flitet vetëm përfitore edhe çfarë fitoresh, kështu që me të cilës sigurisht do të mburren ato gjithë. Dhe më thanë, kur ka financime, atjeran sigurisht se duhet edhe sporti të jetë ma për para. Normalisht se përsëri duhet pushteti qendror të ndihmoj, ashtu si që ndërtuar edhe palatat sportive në të gjitha qytetet në vetë malë zi, atjeran duhet edhe ne të përfidon për saj. Kurse saj përket diasporës, kjo është një problem kompleks, shumë për ne. Unë tha që në fillim numri i banorëve edhe sjellja jonë na bën vazhdimisht të jena migrus për shkaqe ekonomike në rend të parë. Kështu që diaspora ne gjithmonë kemi thënë që kanë shkuar përkohësisht të punojnë dhe të kthehen, por ja përkohësisht është bërë për gjithmonë pasi që kanë kaluar disa gjenata, kanë kaluar gjenata 2, gjenata 3 dhe fëmijët atyre që kanë shkuar të parë sigurisht se nuk do të jenë më të interesuar që të kthehen këtu ose të jetojnë. Çfarë kemi bërë ne që ato të kenë kushtet faktikisht pak a shumë të njajta si në ato shtete për ku vinë, sa ato kanë shkuar në shtete të cilët janë shumë të zhvilluar, Shtetet Bashkuara të Amerikës ose Gjermania, e shohim tash këtë fluksin e refugjatëve prej Siris të gjithë të tonë që të shkojnë në Gjermani. Pse në Gjermani? Për arsye se Gjermania është aq e zhvilluar, si mund ne të kërkojnë për dikujt që të kthehet për diaspore dhe të vinë në këto kushte kur folme për shumë probleme. Kjo është një momenti kur ka pas mundësi që të bëjnë investime në Maltëzi, pra edhe në Ulqin, ku ka mundësi të bëjnë edhe privatizime aty në objekteve, diaspore jo nuk ka qenë mirë pritur, kështu që nuk janë hapur krahve dorë që për me ndihmu që të marrë se sikur ndonjëri prej tyre të kështë marrë në një objekt, të marrë në një hotel, Lidona, ose Otranti në atë kohë, sigurisht se i kështë dhanë zemër edhe të tjerëve. Kena rastin edhe hotelit Mediteran, që ka marrë kompania Beqovi, që kanë për ardhen prej Ulqinit, dhe janë të pak naqër, se kanë pritur shumë gjatë që të aprovohet plani urbanistik në lidhe me ndërtimin dhe rendimtimin e ati objekti, ato nuk janë pritur ashtu si çdoen, në vend që të çohen të gjithë dhe të ndihmojmë atyne, kështu që është humbë dhe diaspora për ne, aja metën pjesa ma subtile
edhe ma emotive e jonë, për fatë të keshë... Por që duhet luftuar në atë aspekt, sepse du t'ishte mirë si kur të vinte një ditë dhe të riktheheshin pranë vendit të tyre. Iluzione fshirë se mundën e për me pas në një lidhe me te, por si do qofë ba me ba kushte në këtë pikpamje për investime, atjeran që të kenë edhe ato interes, ato jetojnë se në botë tjetër, unë punoj shumë me të huaj dhe e di faktikisht edhe mentalitetin e të huajve si funksionojnë ato, pas patën atë diçka levërdi, ato sigurisht se shumë fështi mundën për martë. Do mu martë një kohë të shkurtër, të shofin të vetët, e vetë edhe një të përforsojnë mendimin e tyre sa mirë që shkova e që nuk nëjta për fatë të keqë. Gjithsesi, kemi ardhur tek ajo pjesë e emisionit ku do të jenë disa pyetje të cilat kërkojnë përgjigje të shkurtra, sepse janë tema, kemi përgatitur disa pyetje që lidhen me këto temat aktuale që po diskutohen dhe të cilat kanë ngjallur interes tek njerëzit edhe përse i përket debateve që ato zhvillohen shpeshherë në përtureza të ndryshme apo edhe kur mblidhen edhe normalisht që janë pjesë e jetës politike të vendit. Në zgjedhjet e fundit në Ulqin u arrit koalicioni me Partinë Shqiptare dhe malin e zi pozitiv, edhe pse forca kishte vota më tepër, ju lëshuat postin e kryetarit dikujt tjetër, pra, cila ishte arsyeja këtij koalicioni dhe pse ju nuk jeni kryetari komunës Ulqinit? Po, mi thanë të drejtën edhe me keqardhje, duhet që të konstatoj se dy vite që ishe kryetar, dy vite e 4-5 muaj, nuk ishin të mjaftueshme që dy gjitha këto programe të cilat i përmenda, nuk era shumë për mi zbatu, por sigurisht edhe pushtetet e arshëm kanë u marrë me këto projekte të cilët na i kene filluar. Normalisht jo që unë kam qene personi i cili i ka ditë të gjitha këto, por kene afru shumë njerës të cilët kanë punuar edhe kanë dha ideja, kanë pas mundësi që të vinë deri në shpehje. Dhe sigurisht edhe këto që i përmenë në pretyne investimeve, këto janë faktikisht të përgatitura që para dy vitesh. Normalisht se kur formohen pushtetet, atjera në duhet ashtë momenti i numrëve, numri i këshiltarve ashtë i vendimtar, në numrin e këshiltarve nuk e kena pas që kena mujtë 2 minut tjetë që të formohen pushtetin dhe të vazhdojnë të jemë në krytë komunës Ulqinit. Solucioni cili ka qenë maj atërt edhe maj prekshëm edhe konkret ka qenë kë ofertë. Ajo ka qenë paksa si në formë të ultimatumit. Në momentin e parë ishte kandidat tjetër i propozumën për kryetari, ishte Mirazi Mustafa, që ishte kryetari kuvendit kur ishte unë kryetar komune, që tash është sekretar për ekonomi, por atyre ka deri tek ndryshimet në mrenda Partisë Demokratike dhe subjekti cili ka këtë këshitar, faktikisht ka fituar postin e kryetarit të komunës, kështu që me keqardhje unë mund të konstatoj, pasi që nuk ka raste, normalisht ka raste në pluralizm, që edhe këto janë mundësit për formimin e pushtetit lokal. Partitë e vogla mund të ndihmojnë, sigurisht dhe mund të jenë si një gjellë kur bahet edhe kur qitën më lëmesa të ndryshme për ta gaditur, por sigurisht se ato subjekte politike të cijit kanë programe që kanë basë e që kanë basë edhe shkencore, se nuk mund që të banë shkeleshko këto programe, se duhet me dhejmë vrapa t'yne, se në qosë të dikush përmen që duhet të meren të themë për shemull fondet prej IPA fondeve, atjera të duhet dikush për një përgadit, dhe më thanë pa një si janë të përgaditon për ato vene, sigurisht se nuk mundë që të e cëtë përpare. Por kështë momenti i cili ka kërkuar që të veprojmë shtu, ne nuk shimë që ndorë kena vendosur që të japim për krahje pra koalicionit të cime ka u theqë Partia Demokratike dhe është formuar këmë pushteti se normalisht edhe antagonizmat mrena qytetit edhe fshatit në një moment ndoshta kanë qenë edhe ma kulminus, shtu që për me dhanë edhe kohë, edhe subjektit tonë, edhe subjektet tjerë, që të tërgojmë që i në të interesumën për bashkëpunim, edhe nga dalë të qesim për para ato personet të cilët njohin punët, jo me administru ato të cilët nuk janë të përgatitur. Shtu që kjo është një tentativ që të jetësim së bashku dhe të formohim një pushtet
Atëherë, sa jeni kënaqur, zoti Cungu, nga ky koalicion dhe sa ka arritur kryetari Fatmir Gjeka të përmbush qëllimet e këtij koalicioni? Se cili pushtet në komunën Ulqinit është i ngarkuar me probleme të shumta, se dhe më thanë, ato janë varg, edhe sigurisht se problemet nuk mund që t'i veshën njërit kryetar ose tjetër, kështu që këtu në vazhdimësi ka probleme të shumta. Ato janë për shembull bllokimi i gjiro llogarisë kohë pas kohe, ku na shohim edhe elemente korruptive, ku duhen institucionet shtetore të marrin masa në lidhje me të. Por sidoqoftë, kontaktet nuk i kene të rregullta me kryetarin e komunës, i cili për fat të keq më tepër konsulton një pjesë të opozitës, i ka si këshilltar për disa tema, posaçërisht problemet urbanistike, dhe nuk mund të jenë të kënaqur me këtë nivel si që është duke u realizuar, se ne shikojmë gjithmonë realizimin në bazë të realizimit të programit vjetor për rregullim hapsinor, ku ka të bëjë në lidhje dhe më thanë infrastruktura, ujësielësi, dhe më thanë kanalizimet, rrugët, parkingjet, pasutia, trotuarët, ato se çka është jetësore edhe për çka duhen, ku duhet të intervenuar që për të kapur faktikisht zonën tjetër turistik. Nuk ka investime të mëdha, kështu që nuk mund të jenë të kënaqur. Pse nuk ka vazhduar atëherë bashkëpunimi mes koalicionit, pra në këtë koalicion? Kryetari i komunës është personi, është institucion i cili ka drejt dhe obligim që të marrë, domethënë, të marrë hipoteze në secilin moment, edhe për secilin vendim e ka obligim që të konsultoj edhe partnerët e koalicionit. Nuk mund që të formohet një komision ose të aprovohet një vendim pa u konsultu partnerët e koalicionit. Kështu që këto janë pyetje që sigurisht edhe ju ose ndonjë rast tjetër do t'i vënë pra kryetarit aktual të komunës. Jo, kishim dëshirë të dinim edhe mendimin tuaj. Sa sa i përket edhe mua si kryetar të partisë, forcës, të gjithë ato që janë të angazhuar para forcës, se unë nuk mund të them që ne jemi në pushtet, ne jemi pjesë e pushtetit edhe mos funksionimin e mirëfill të pushtetit, sigurisht se pasoja do t'i ndjejmë edhe ne. Të gjithë ato që janë të angazhuar para forcës, unë atyne kam kërku që të jenë të përpikt edhe të punojnë ashtu si t'i kërkojnë kryetari i komunës. Në më thanë që të jenë pjesa më e mirë e ekipit dhe mendoj se janë edhe ashtu duke vepruar. Por rezultatet e përgjithshme nuk na shkojnë në favor. Gjatë kohës kur ju ishit kryetari i komunës, përjashtuat nën kryetarin tuaj Selim Resulbegun, gjë që rezultoi me akuzat të ndërsjellta për keqpërdorime edhe të funksionit. Është folur për padi penale ndaj jush dhe atij, por duam të dim sa ka të vërteta pikërisht nga ana juaj, meqense jeni këtu sonte. Tu është problem se se cili kryetar, por edhe prej poste e tjera, kanë mundësi që të fillojnë padi për vepër penale. Kështu që në një moment ajo do të friksoj edhe angazhimin e të rinjve, se në qoftë se ka kaq probleme atyre si të vinë dikush kur mund të ketë pasoja edhe në këtë pikpamje, pa marrë parasysh me sinqeritetin me cilin është përkushtu që të vinë edhe të punojnë në një funksion. Kështu që unë kundër me janë ngritë diku 5 padi penale. Edhe për fatë të mirë ato janë hudhur poshtë, sa e mjoftuar une, pasi që kam kërku një takim edhe me prokurorin në Ulqin, diku në Prandver, dhe prokuroria japin të dhana kur ngritët padi kundër dikuj. Por kur ato hudhen poshtë nuk jepen ato të dhana, kështu që edhe unë i kam kërku ato dokumenta, dhe nuk i kena, dhe më thanë, kështu që ndoshtë edhe ju keni mundësi edhe si televizion të vutë të shkoni të pyti konkretisht për ato... Sepse duhen që t'jenë publike në mënyrë që... Ato duhen që t'jenë, ashtu si janë ba publike kur është njës një procedurë për dikena, ashtu duhet mu ba publike kur dikush që, dhe më thanë, edhe që ose është anullua dhe nuk ka pas bastë... Që t'jetë zyrtare dhe njërës të kemë mundësi... Kështu që unë personalisht, ka pas atë disa elemente që janë dhënë për disa medjave, ose të ashtu qytë të rëdhënete, disa portale të cilët me të vërtet janë ishin edhe kvazi politikan, edhe të ashtë janë edhe kvazi gazetar, dhe ato i kanë dhënë disa elemente për fatë të keqë, kështu që nuk ashtë edhe një traditën tonë për këtë gjahë, por sigurisht ka di kushtë e kushtë do t'i gjykojë ato. Me partinë Socialdemokrate,
ne në rend të parë kena artë në një kundërshtim që me aprovimin e planit urbanistik për Hotel Galeb. Ku Hotel Galebi, për Hotel Galeb ka qenë e parapamun që të përfshihet edhe plajji komplet. Dhe më thanë duke fillu për plajji të ku ishte Hotel Gjedrani, dhe më thanë komplet deri tek plajji i Grave. Dhe më thanë ajo pjesët, ajo ka qenë e parapamun si një, dhe më thanë një zonë urbanistike, si një parcel urbanistike. Kështu që ne si subjekt politike në kundërshtuar. Pronarët e Hotel Galebit kanë ble lokacionin e Galebit, i cili ka 20.000 metër katror, e kanë pjesën e Belvederit që shkon deri në plazh aty ku ka qenë, edhe aty mbaron. Nuk ka tjetër, nuk ka ditë në marrë asë pjesën, dhe më thanë, tek Hotel Jedrani, asë pjesën e Ibicës, asë ato plazhë atjera, asë pora Dibare, nuk ka pas drejt se ashtë problemi plazhëve do tjetë shumë akut në komunë të Ulqinit. Në qose se cili hotel do t'i marrë ato se çka ka për para, në këtë rëst ka i zonë të madhe sa kanë kërkuar të që t'i marrë për Hotel Galebin, atjera në ku do të shkojnë të gjitha ato shtëpije, të gjitha ato turiste të cilët janë në atë zonë. Pra, aty kanë fillu problemet e para. Problemet tjera që kanë qenë, ma atje për private, për nevojët private të zotnirës u begut, ato unë nuk do t'i komentoj, por dhije se si e ka qenë ato tentativat e tyre së që kanë duke bërë në lidhe me te. Por, kemi knashin pasi që gjdo gjë ka dalë në si përfaqe, edhe me këtë rast kene mundësi edhe që ti spjegojmë edhe ma saktë. I rithem sërish temës ashensorit në Kala, sepse para disa ditve juve keni dalë me një deklarat dhe keni parlemruar i shikimin e përkrajës suaj të kryetarit të komunës nëse ky ashensor legalizohet. Pra, si e shihni ju këtë? Ashensori në Kala është dashur që të përcaktohet në lokacione të ndryshme, por jo në atë lokacion. Me projektin urbanistik për anë, aty është të parapamë në zonë e Gjelbërt. Por është lanë mundësia që të hapet tenderi edhe projektanët të propozojnë një lokacion ose disa lokacione. Kështu që ai vend aty devaston hapsinë, kështu që është vërtetuar pra edhe prej institucioneve ndërkombëtare. Njëri për tyre është Frances, që është një ndër dy këshillët kryesor pa mendimin e të cilëve nuk mund që të jepet pëlqimi për hyrjen në UNESCO. Ata në mënyrë decide, ato kanë përgatit studimin, i cili ka zgjatur 2 vite, edhe ja kanë dorëzuar kryetarit të komunës, e kanë bërë prezentimin, edhe kanë treguar lokacionet, edhe si, edhe ku duan që të bëjnë ashensorit, për se duhet që të genë komunikim pra edhe vertikal për Kala. Dhe më thanë, kjo është një, kryetari komunës nuk nga ka respektuar në, ka formuar komisionin pa konsultu me në. Kryetari komunës është konsultuar me ato të cilë kanë përgatitur, kanë marë pjesë në tender. Ato kanë ndihmuar, dhe më thanë, që të, ato kanë ndihmuar që të përgatitet pra tenderi edhe mënyra si të vendos pra komisioni. Disa për e ty në antarëve të komisioni që kanë ardhë, ato kanë fjetë faktikisht të përnari cili kanë ndërtuar ashensorin në atë lokacion. Kështu që edhe pare kërkesave të mija personalë që i kam thanë letë tjeti kujdesim se duke që të kene, duke që të kene lidhje dhe me thanë me ashensor për këta. Edhe përnari i kësaj në dëtese hekurore që është aty, ati do që t'i ndihmojnë, po jo në atë lokacion. Shtu që edhe sekretari për urbanizm ka të repur grejten, por sekretari për urbanizm ka kërkuat dërshka tjetër, që komplet rana të datë në tri pjesë, në më thamë zona parë, dytë edhe tretë, që mos të ketë problem në qose, do të dalë dhe ke problemi i liftit. Atëherën, kryetari ka vendosë që aje të shkoj si tri zona, faktikisht ka ardhe dhe tek blokimi edhe i ndotimit të hoteleve edhe objekteve në më thanë për afarizm në atë zonë të për arsysë se janë të lidhur me ashensor. Kështu që prej dy instituteve ndërkombëtar janë të qarta, ku s'ka pas asë kush nuk ka pas mundësi që të ndikoj në ato institute. Nga fjalimi juaj i fundit, pra nga ultimatumi si që shuajtur në për media, nga na juaj ka pasur një kundra përgjigje nga kryetari komunës gjatë këtyre ditve? Jo, akoma nuk ka kontaktu me ne asgjë, për fatë të keq kam mundur se do të jetë më shpejt në lidhje me të, se unë është dashur për në bë publike, më mirë që në këtë mënyrë
ta ndalim një të keqes, sa të sa qytetarët të organizojnë edhe protesta, se në qofë se hupim edhe mundësin që të hymë në UNESCO, për këto shkaqe mos të them banale, por për shkaqe të cilë nuk është dash që të vinë dhe këto, atje sigurisht, aty do të pësojmë disfat të gjithne. Zoti Cungu, a jeni të knaqur atyre nga aneks marveshja me DPS-n, BS-n dhe HGI-n? Sa e përket aneks marveshjes, ne jeni të knaqur me marveshje, si që është e nëshkruar, por me zbatimin e saj, ne nuk jemi të knaqur. Ajo është një marveshje, është paka shumë gjithë përfshirëse, edhe ku pjesë programore të cilët nuk janë vetëm të forcës, ne si subjekt, por janë të shumicës së subjekteve politike shqiptare në Maltuzi. Dhe u shpesoj se do të bëjmë tentativ që edhe të përkrahet edhe për tjerve, se sa ma tepër që të ketë përkrahje edhe kë aneks, do të nëndihmoj në përshpetimin e realizimit. Pra aty në kena sa në pikët të shkurta, disa pikët të cilët janë të përshimun aty, ashtë përgatitja e dokumentacionit për komunën e Mërsis Tuzit, me afat të caktumun, pra fundi i nënorit. Atëheran ashtë këthimi i pronëve dhe së bashku të gjenë një modus për këthimin e pronës ullishtës, në thanë të vëdhenosit, edhe e është gjithashtu ashtë i avancumun, ku jena duke ponu, pastaj ashtë ligjit të mirëve tetare, trajtimi ashtu si që spjegova edhe më herët. Por këtu kena të parapamun edhe pjesë tjera ekonomike, hapja tenderit për ndërtimin i hotelit, ashtë duke u punuar, projekti i dorë ashtë i përfunduar, dhe janë duke u vërë përgatitje për hapjen e këtij tenderi. Pastaj hapja tenderit për ndërtimin e marinës, ashtë hapja shqyqimi i mundësis për hapjen e kufinit në mes të Shqipëris dhe Malit të Zi në liqenje Shkodrës dhe liqenje në Skja, te ashtë në qose ka mundësi gjatë tërë vitin, por në qose jo atërë me shëgu gjatë periudës së pranverës dhe vjeshtë. Gjithashtu, zgjerimi i kufinit në Sukobin edhe përkalimi i madhrave në atë zonë, edhe zgjerimi për arsysa është luksi shumë i madhë në atë pjesë atë është, faktikisht është kalimi kufitari dytë me balsi në nivel të Malit të Zi, pastaj është mundësia hapjes një kalimi të ri kufitari në Bun, pra me trajekt, hapja e një zyres në Uqin për përkthimin e dokumentave e akteve të ndryshme shtetore në Gjuhë Shqipe dhe Anasjeltas, hapja e zyres për punë publike, të më thënë të jetë për komplet për rajon, përgatitja e programeve për zhvillimin ekonomik, komplet për të gjitha trebat ku jetojnë shqiptarët, posaçërisht për bujësi, trajtimi i bjeshkëve të Nemuna, të më thënë edhe mundësia shfrytëzimit mrenda Parku Nacional në mënyrë të privilegjuar ose tokat atyre që ti përdorin sa më mirë edhe të merren vendime adekuate në lidhje me të, përshpejtimi i hapjes së shtetësisë të atyre personave të cilët janë të martuar pra në Maltozi, se ka raste ku unë ka edhe shumë pika tjera, është pjesa tjetër, pastaj angazhimi i kuadrave të ri, po thuesi në të gjitha ministrit kena para pa kuadra edhe të caktumu në vendet se ku janë, normalisht se për të shkuar, për të punuar në Podgoricë duhet që të bëjnë edhe përgatitje në lidhe me te. Pra edhe këto kuadra, ato na asë nuk kena menduar që të jenë vetëm për kuadrat e forcës, por edhe për subjekteve tjerë, por sigurisht se ndoshta kjo marrëveshje mund të jetë edhe një bazë që subjektet shqiptare të ulemi të gjithë së bashku edhe dal nga dal të bëjmë një platformë edhe një përgatitje edhe për zgjedhjet e ardhshme parlamentare që do të bëjnë vitin e ardhshëm. Kështu që në qoftë se do të arrijmë pra këto dy momente që ky program të jetë ndoshta si bazë për të gjithë, normalisht të kërkojmë atë se çka mungon në këtë aneks të marrëveshjes,
edhe në qoftë se arrim që të dakordona për mënyrën si do të dalim zgjedhje parlamentare, kështu që e cila mund të rezultojë nesër që subjektet shqiptarë të jenë çelësi i formimit të qeverisë së ardhshme, atëherë besoj se ne ja kena arrit qëllimit, se tash nuk ka asnjë tabu, nuk ka asgjë të mshehur, të gjitha gjërat janë në tavolinë edhe mund vetëm të kena përfitime dhe shpresoj se mund të presim edhe ditë më të mira. 10 vite kaluan tashmë, sepse sot është 10 vjetori i Forcës së Re Demokratike. Si do të jetë e ardhmja? Po, unë besoj se kur formohet një subjekt, atyre në politik, atyre gjithmonë mendohet se ky është angazhim afatshkurt. Por në këtë rast, si jemi ne si subjekt, mendoj se tash edhe disa qytetarë të cilët në disa momente nuk na kanë përkrah, por e shohin se na kena pas qëllimin e mirë, por është dashur edhe kohë. Dhe tash me këtë angazhimin tonë, se mi thanë të drejtën, ne vazhdimisht na bëjmë edhe sondazha. Bëjmë edhe sondazha, ne qëndrojmë shumë stabil dhe shumë mirë, edhe kena... Pra, le të themi kam mbështetje qytetare. Edhe shpresojmë se kjo përkrahje do të vinë për çdo ditë duke u rritur. Ne do të mbahemi pra programit, do të vazhdojmë që të jenë kështu në këtë mënyrë transparent. Ne kemi takime të rregullta me elektoratin ton, normalisht pranojmë edhe kritikat, pse jo, ai që punon edhe sigurisht se ka gjithmonë mundësi edhe për të gabuar, kena pas edhe gabime, kështu që edhe ky emision sonte për shkak të 10 vjetorit të Forcës, edhe njëherë për mua është edhe që të kërkoj edhe falit për ato çka nuk kena mundësinë të përmbushim, por sidoqoftë koha besoj se do t'i qesë të gjitha në pah dhe toshta edhe kena me qenë situatë ku kena me pasa disa subjekte të inkuadruar pa pretendu që të mbes emri Forca, por që të jena sama të mirë të përfaqësuar. Zgjedhjet e fundit kanë dëshmu se të përçamun vetë mund të humbim. Kena pas mundësi që të kena 3 deputet, kështu që kena fitu 2 deputet, jene në humbje, kjo është momenti që të shikojmë edhe të përmirësojmë atë gabim të gjithë së bashku. Okej, një pyetje nga Mediat Rozë është kjo, a do të festohet 10 vjetori i Forcës? Po, këtë e kena lidhur së bashku me koktejlin e vitit të ri, pra me 26 vjetor, që kjo është edhe i moment që mund të ftojmë të gjithë të interesorit, pra antarët dhe elektoratin pa të vinë, edhe normalisht do të përcjellim kena kohë deri në atë ditë, pra 26 nëmje, ne do të festojmë si çdo vit, por kësaj radhe kena edhe një arsye më tepër se është një dekadë së bashku e popullit. Urime atëherë, zoti Cungu, për këtë 10 vjetor, edhe ju urojmë edhe më shumë suksese, gjithmonë në të mirë dhe në zhvillimin e vendit, pa diskutim. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve.